Давайте слушаем Нургада! Përshëndetje po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi. Do të shohim së bashku reagimet e fundit në botën virtuale në lidhje me ngjarjet kryesore dhe do të fokusohemi tek zgjedhjet e Parlamentit Europian, ku rreth 51% e 360 milionë europianëve morën pjesë dhan votën e tyre, aty ku partitë ekstreme të djathtë përparuan në shumë vende të Europës. Zgjedhjet për Parlamentin Europian, siç ishte parashikuar, treguan rezultate mjaft të mira për këtë grupim në disa shtete si Franca, Austria, Italia dhe Gjermania. Rezultatet paraprake tregojnë se partitë e qendrës, liberale dhe socialiste do të ruajnë shumicën në Parlamentin Europian, por fitoria e së djathtës ekstreme u dha goditje të brendshme udhëheqësve të disa vendeve si në Francë dhe në Gjermani. Por ne do ndalemi tek ata kandidat të cilët synonin një karrike në Parlamentin Europian me origjinë shqiptare. E në fakt, në këto zgjedhje të fundit të Parlamentit Europian, kanë qenë të shumë kandidatët. Madje ka pasur edhe shumë fitues, duke bërë kështu në dy e numri i shqiptarëve të cilët do të jenë pjesë e Parlamentit Europian, duke nisur me Arba Kokalari, e cila fitoi edhe mandatin e saj të dytë dhe një tjetër 5 vjeçar në këtë institucion të rëndësishëm të Unionit. Arba Kokalari është politikan me origjinë shqiptare në Suedi, e cila zgjidhet për herë të dytë 37 vjeçaria në programin e Partisë Moderate, arriti që të hyrë në Parlamentin Europian me partinë e saj që në fakt siguroi 4 eurodeputet në Parlament. Kokalari është mbesë e Musine Kokalarit, një ndër grave më frymëzuese shqiptare, ka lindur në Tiranë dhe për së bashku me familjen kanë emigruar drejt Suedis, ajo jeton në Stockholm. Partia Moderata, pjesë e cilës është Arba Kokalari, është pjesë e grupit politik të Partisë Popullore Europiane, i cili sërish do lëfitues dhe është grupi më i madh dhe më i vjetër politik në Parlamentin Europian. Duke qëndruar në Suedi, një tjetër kandidat me origjinë shqiptare që del fitues nga një tjetër parti, bëhet fjalë për Adnan Dibranin, i cili gjithashtu është shumë i njohur edhe për një ndër aktet më të komentuara dhe frymëzuese, duke i shpëtuar jetën një djali të vogël që u rrëmbye nga një lum në Malë të Zi. Adnan Dibrani është një dyti shqiptar në Suedi që bëhet kështu edhe një eurodeputet në Parlamentin Europian, duke fituar edhe në këtë zgjedhje. 39 vjeçari me origjinë nga Kosova e Mitrovicës, jeton dhe vepron në Suedi me familjen e tij, ka një karrierë të gjatë politike në radhën e socialdemokratëve suedez dhe është gjithashtu deputet në Parlamentin e Suedis. Gjatë 5 viteve të ardhshme do të jetë së bashku me Arba Kokalarin, kandidatin tjetër shqiptar nga Suedia, duke bërë kështu edhe në dy. Në kohë të tjerë, kandidatë me origjinë shqiptare, përmendim Marko Muharrem Salihun, një sipërmarrës biznesmen i suksesshëm në Itali, i cili vepron në Venecia, që kandidoi në siglën e Partisë Stati Uniti d'Europa. Fatkeqësisht, Marko Muharrem Saliu nuk ka zë një karike në Parlamentin Europian, por ai është një ndër shqiptarët më të spikatur, më të shuar, më të komentuar dhe të lavdëruar në Itali edhe në rajon patjetër dhe pjesëmarrja në këtë garë ishte për t'i dhënë edhe më shumë forcë brenda institucioneve europiane pakicave dhe në këtë mënyrë të veçantë shqiptarve. Për të vijuar me kandidatin tjetër të zgjedhjeve të Parlamentit Europian, në Belgjik bëhet fjalë për Eugene Gjoni, i rritur në Athin prej vitit 2013 i vendosur në Bruxelles, në krye të forumit rinor të partisë në siglën e së cilës kandidoi NVEA, por që nuk rezultoi me një karrike në Parlamentin Europian. Këta ishin ndër emrat që kandiduan fituesit, të cilët ja dolën në fakt që të bëhen pjesë e Parlamentit Europian. Gjithashtu në botën virtuale po komentohen shumë edhe emrat të tjerë, emra edhe shqiptarësh, por edhe personazhe me shtetësi të vendeve respektive ku ata kanë kandiduar, por që shpeshherë kanë folur për integrimin e shqiptarëve e Kosovës në Bashkimin Europian. Ndërkohë, do flasim në fakt për këto zhvillime të cilat na vijnë nga zgjedhjet e Parlamentit Europian që ndikojnë le të themi fuqishëm në të gjithë kontinentin. Bashkimi Kombëtar i Marine Le Pen në Francë arriti të marrë rreth 30% të votave, në fishën e votave të partisë së presidentit Macron. Pas kësaj humbje thellë, Macron njoftoi shpërndarjen e Parlamentit dhe gjithashtu mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme më 30 qershor. Ka vendosur t'u mundësoj me votë zgjedhjen e së ardhmes parlamentare, shpreu presidenti i Francës në një fjalim për para kombit në mbrëmjen e së dielës. Goditjet e ngjashme me Macron
përjetoi edhe kancelari gjerman Olaf Scholz. Socialdemokratët e tij shënuan rezultatin më të keq ndonjëherë duke dalë të tretët pas CDU-CSU në opozitë të drejtuar nga Ursula von der Leyen dhe pas partisë ekstreme të djathtë Alternativa për Gjermaninë. Ndërkohë, në Itali, Fratelli d'Italia e kryeministres Giorgia Meloni u konfirmua parti e parë. Faleminderit italianëve që vazhdojnë të na zgjedhin. Jam krenare për rezultatin, tha Meloni mbështetësve të saj dhe postimet që shohim nga rrjetet sociale. Giorgia Meloni e festoi fitoren në orën 2 të mëngjesit të 10 qershorit, ajo mbërriti në Parco dei Principi dhe deklaroi kjo natë është më e bukur se ajo 2 viteve më parë. Atëherë ne ishim një shpresë, sot një realitet. Na pan që po vinim, por nuk mundën të na ndalonin. Sistemi po bëhet sërish bipolar dhe italianët na thonë të ecim për para. Kryeministri Berg, Alexander De Croo, ka njoftuar me slotër se do t'jap dorëheqjen pas humbjes së rëndë që partia e tij pësoi në zgjedhjet europiane. Për ne është një mbrëmje veçanërisht e vështirë. Ne humbëm që nga nesër unë do t'jap dorëheqjen si kryeministër, tha Alexander De Croo, dukshëm emocional në një fjalim për para mbështetësve të tij të dielën. Ai do të drejtoj dorëheqjen e tij te mbreti Filip, i cili ka fuqinë të rrëzoj, sipas gjykimit të tij. E njëkohësisht, do të flasim për zhvillime të rëndësishme në Prishtinë zyrtare, në Kosovë. Flasim për 25 vjetorin e çlirimit. Lufta e Kosovës përfundoi më 10 qershor 1999. Këshilli i Sigurimit të OKB-s në New York miratoi rezolutën 1244, e cila i dha fund zyrtarisht luftimeve, të cilat kishin pushuar një ditë më parë pas nënshkrimit të marrëveshjes teknike ushtarake në Kumanov. Ish kryeministri i Britanisë së Madhe Tony Blair ishte i ftuar i nderit në festimet zyrtare të Prishtinës. Gjithashtu i mikpritur nga presidentja Kosovës, Vjosa Osmani, që ka shpërndar këto pamje. Foto në rrjetet e saj sociale në Facebook. Ish kryeministri Tony Blair tha se në Kosovë janë duke ndodhur shumë gjëra pozitive, të cilat janë mësim për të tërë botën. Në një konferencë për media, bashkë me presidentin e Kosovës, Vjosa Osmani, Blair ka deklaruar se mezi pret që të vi dita kur Kosova të zë vendin në familjen e kombeve të bashkuara. Ndërkohë, ish kryeministri Tony Blair, në fjalën e tij në kuvendin e Kosovës, ku ishte gjithashtu i ftuar nderit në këtë ceremoni solemne, tha se 25 vite më parë u rë dakord për tërheqjen e plot dhe të pakushtëzuar nga Kosova të forcave të pushtimit. Kosova më në fund ishte e lirë, njerëzit e saj janë në gjendje të jetojnë, shpresojnë dhe besojnë përsëri në një të ardhme pa shtypje dhe pa drejtësi. Më kujtohet se kam takuar refugjatët e Kosovës duke dëgjuar historitë e tyre zemërthyese të mizurisë, të fytyrat të tyre të dëshpëruara për ndihmë. Ne ndihmuam dhe nuk jam penduar kurrë. I shpreh mirënjohjen tonë të përjetshme atyre që janë dhënë jetën për çlirimin e këtij kombi. Prezent në Prishtinë ishte edhe kryeministri i Shqipërisë, Edi Rama, i cili gjithashtu mori pjesë edhe në ceremonitë e rëndësishme të Prishtinës zyrtare. Ai u prit nga presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, i shoqëruar nga ish kryeministri italian Massimo D'Alema dhe ambasadori i Shqipërisë në Kosovë Petrit Malaj. Në agjend nuk parashikohet takim mes tij dhe kryeministrit të Kosovës Albin Kurti. Ndërkohë që presidenti i Republikës së Shqipërisë Bajram Begaj ka bërë një postim në rrjetet sociale duke cilësuar ditën e sotme një ngjarje me rëndësi për kombin shqiptar, sa shkruan se lidhja e Prizrenit mbajti gjatë shpirtin kombëtar të Kosovës, simbol e qëndresës dhe sakrificës, se ka cilësuar presidenti i vendit Begaj lidhjen e Prizrenit mbajtur në qershor 1878. Shënon një prej ngjarjeve të para të mëdha të krijimit të vetëdijes son kombëtare dhe nisjen e lëvizjes për të bashkuar të gjitha trojet e të gjithë shqiptarëve. Ajo që ndodhi më 10 qershor 1878, ku patriotë nga çdo krajinë e vilajeteve shqiptare deklaruan me një z se çdo pëllëm tokë nga dheu shqiptar do të mbrohet me gjak, ishte një akt sublim që dëshmon fuqinë e një kombi, shpirtin e një populli për të sakrifikuar gjithçka për lirinë dhe identitetin kombëtar. Lidhja e Prizrenit do të mbetet përjetë simboli i kësaj qëndresë dhe sakrifice dhe do të ketë një vend të lartë në historinë tonë kombëtare, përjetë simbol fryma e lidhjes së Prizrenit që shoqëroi kryengritjet përpara pavarësisë. Ajo frymë ishte në kuvendin e Vlorës dhe po ajo frymë mbajti gjatë shpirtin kombëtar në Kosovë për gati një shekull pushtim derisa solli pavarësinë deri në periet patriotëve dhe luftëtarëve të lidhjes historike të Prizrenit. E ndërsa këto zhvillime
ishin në Prishtinë, në Kosovë, vijojnë në fakte dhe festimet, celebrimet, ceremonisë zyrtare në Prishtinë, në zyrtare, pikërisht në kuadrin të 25 vjetorit të qeverisë të vendit. Në Tiranë, ndërkohë, zhvilloi një protest me pak militant të thirrur nga Partia e Lirisë dhe Rithemelimi, e 11-ta e tyre, në akte të vijueshme të dhunës në ndezjen e gomave të cilët rrezikojnë jetën e vetë këtyre protestuesve, por edhe efektiveve të policisë, në botën virtuale janë krijuar këto imazhe. Një paralelizim mes talibanëve të Kabulit dhe rifemelimit të Tiranës. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars. Unë ju rikujtoj se mund të na gjeni në platformat tona sociale, në Facebook, Instagram dhe YouTube me emrin ABC News Albania. Keni hapësirën për të lënë komentet tuaja në lidhje me ngjarjet kryesore të ditës që mund të lexoni të përditësuara në kohë reale në webpaqen tonë abcnews.al. Ku ju ftoj klikoni, mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen, bashkëmirëpafshim. Nën gada!